dhe mund të vazhdoj me radhë për të gjithë sektorët e jetës, sepse në fund të ditës vota është për të marrë në punë grupin e njerëzve që do të kryen si pas te më mirë punët për cilat i ke nevojë. Dhe po e marrë nga fëmijët. Duke menduar për gjithë prindrit që janë demokratë. Demokratë jemi të gjithë ne, sidomos mas i takova dhe Lulin, edhe unë demokrat jam, po flasim për ata që janë me bindje, po themi që thonë, jemi djathë, se unë s'di asë gjithë me thonë kjo, po nëjse, dhe dhe shkojnë të votojnë.